Përshëndetje të gjithëve miqtë të SuperSport, një javë kalon shpejt, ku jemi sërish bashkë në Analizë Superiore, emisionin që I dedikohet I gjithë kampionatit shqiptar për të analizuar në detaje se çfarë ndodhi pikërisht në javën e 6, ishte ideja që kulmoi pikërisht me derbin mes Tiranës dhe Partizanit, a ishte derbi I bukur apo jo, a u ngritë pritshmëritë e të gjithëve, sigurisht do ta kalojmë më njëherë në skaner për të parë sepse ndoshta nuk ka qenë aty ku pritej dhe për më tepër mund të them që është ndeshja me më shumë faule dhe me më shumë topa të humbur nga të dyja skuadrat, por një derbi që u vendos dhe u fitua pikërisht nga skuadra e Tiranës. Do të kemi më të mirë dhe çdo ndeshje, por për herë të parë në këtë sezon do të kemi gjithashtu dhe formacionin më të mirë të kampionatit deri tani, do të na shoqëroj deri në fund, do të ndryshohet javë pas jave, sigurisht nëse do të ketë ndryshime. Por të paktën për këto 6 javë para kemi përzgjedhur 11 lojtarë. Jo, nuk I kemi përzgjedhur ne për të vërtetën, por janë sipas vlerave që lojtarët kanë dhe ndoshta për këtë mund të sqaroj më mirë dhe Fatjon Bardhi që është si gjithmonë me mua në studio. Përshëndetje, Sokol. Tani, me që nisëm formacionin për të thënë dy detaje të shkurtra. Po. 11 që ne kemi përzgjedhur është një 4-4-2 dhe shikojmë fundin e emisionit pasi marrim gjithë ndeshjet, por për t'ia saktuar gjithëve që nuk është sipas opinionit tuaj apo opinionit tim apo sipas gazetarëve të tjerë, por është një formacion I cili përcaktohet nga një term I quhet indeks, ku disa karakteristika të caktuara për rol, kush lojtar performon më mirë në indeksin e caktuar për rolin që ka, që ndërmbrojtësi ndy luftimet, mbrojtësi kraut, në krosime, ndy luftimet e fituara, përcaktohet një pikë averazh dhe ne kemi zgjedhur një 4-4-2 ultra ofensiv. 4-4-2 që ndoshta shkon edhe 4-2-4. Gjithsesi, kjo ishte thjesht për ta sqaruar që mos krijojnë kuq keq kuptime, sepse nuk është sipas zgjedhjeve personale, por sipas të dhënave lojtarëve. Një përshëndetje shkon edhe për gjithë miqtë e Facebook-ut, të faqen SuperSport Albania, mund ta ndiqni live tani këto çast emisionin Analizë Superiore për gjithë ju që ndoshta jeni në udhtim, nuk keni mundësi të jeni përpara ekranit SuperSport, mund të ndiqni në Facebook faqen SuperSport Albania dhe të ndiqni emisionin Analizë Superiore. Do doja më njëherë rezultatet e javës së 6 të kampionatit ton, që nisi me Egnatia Teuta 0-1, Kastrioti Laçi po 0-1, Kuksi mundi 2-0 vllazin të dielën, Skënderbeu mund 0-1 nga Dinamo dhe Tirana që fitoi me Partizanin me 0. Renditja flet në favor të Tiranës, favor të Bardhebluve që udhëqin kampionatin në kuotën e 14 pikëve të ndjekur nga Kuksi dhe Teuta, ndërkohë që në një pozicion kritik jo të mirë ndodhet skuadra e Partizanit që për momentin pas 6 javësh ka vetëm 4 pikë. Momenti derbit, përpara se të futemi në brendësi Fatjon, do doja me një fjali se si do të përshkruaj gjithë derbin mes Tiranës dhe Partizanit. Derbi është derbi, presioni, tensioni, ngarkesa psikologjike ndikojnë dhe të lojtarët. Në fund, si gjithmonë, vlen 3 pikë me një bonus psikologjik për ndeshjet në vazhdim. Në këndvështrimin tim, derbin e fituan gjithë ata që ishin në tribuna, pasi ata në fushë ndoshta nuk ngritën aty ku gjithë priteshin. Ndoshta arsyet e presionit apo e fitores patjetër të derbit, por që ky është fakt. Shkojmë më njëherë, për të futur më në detaje në këtë derbi mes Tiranës dhe Partizanit, do dua më një rastin e parë. Daja kishte bërë një zgjedhje, vendosjen e Muratajt për të ushtruar pressing dhe për të mos lënë që ndërtonte Tiranën. Si shkoi kjo zgjedhje? Në planin e ndërtimit të lojës Tiranës, zgjedhja e Muratajt ishte deri diku e goditur, pasi nuk e lejonte Tiranën të niste lojë nga poshtë. Ktu shikojmë është minuta 15, Muratajt shkëputet nga lojtari i cili ka në kontroll dhe shkon presion deri te portieri Bekaj. Faktikisht kjo zgjedhje momentin kur topin e ka ekipi kundërshtar është zgjedhje e mirë, pasi nuk e lejon, nuk I le qetësi prapavijës të Tiranës të ndërtojë lojën. Pastaj, siç e pam dhe në pamjet e para, Partizani ishte vendosur në një mënyrë tillë ku dy ansorët, Musta me Markun, momentin e topit gjatë të Bekajt, lidheshin afër mbrojtjes për të fituar të topin e dytë. Zgjedhje mirë, ja, shikojmë këtë momentin, ka dy kontrollor, Rapaj me Malën, dhe po të shikojmë... Rapaj prapa dyshës, le themi. Por që më thënë të dhënat nuk, më dhënë pavarësisht se ishte le themi zgjedhje e goditur, më thënë e menduar, por që nuk shkoi siç duhet. Pse? Sepse të ndoshta edhe dhënat e Muratajt nuk kishin... Murataj bëri një punë shumë të vlefshme në pjesën kur topin nuk ishte në posedim të Partizanit, por ndërkohë në momentin kur topi shkonte në zotrim të kuqjve, Murataj nuk ishte shumë aktiv në ndërtimin e lojës,
dhe ishte shumë pak herë në kontakt me topin, 11, vetëm 11 pasime. Në cilat 8 ishin sakta, por gjithsesi për një lojtar I cili duhet bëhet si ndërmjetës midis sulmit edhe mes fushës dhe pjesës tjetër, mendoj që kontaktet me topin ishin një numër shumë të vogël. Okej, okay, shkojmë tek rasti I dytë, është një mundësi për skuadrën e Tiranës me Ismail Gencin dhe Seferin, e aksion që ishte shumë I rrezikshëm për për skuadrën Bardhë Blu. Ky është momenti. Shikojmë, është momenti pa e rrezikshëm. Është një mundësi e mirë e Tiranës, e cila provon 3 herë drejt portës së Albana Hoxhës, dhe në fund neutralizohet nga portieri I Partizanit. Momenti I cili vjen me skuadrën e vendosur, është një humbje të topit mes fush, por gjithsesi, këtu kemi edhe një pamje tjetër që ilustron pak më mirë. Ndoshta edhe pamjen tjetër, këtu kuptohet më mirë. Shikojmë një vendosje të Seferit mbrapa linjës së mbrojtjes, me futje nga brenda dhe I lejon hapësirën Ismail Gecit. Gjendet I vetëm, I pamarkuar dhe me mundësi shumë të mirë shënimi. Këtë rast shohim që mbrojtja e Partizanit është ndoshta edhe pozicioni është pak I dyshimt për të vërtetën. Nëse I Seferit. Dakord, mënyra se si kemi arritur deri në këtë moment është absolutisht ne na intereson më tepër mënyra se si vendosën skuadrën ose si arrin. Ndërtimi është pozitiv, mbrojtja e Partizanit pa çka se është me 5, në këtë moment është të tre qendrat janë të ngjeshura dhe lejojnë mundësinë dy lojtarëve të Tiranës të gjenden në pozicion mjaft favorshëm, Seferi I cili vjen nga mbrapa dhe Ismail Geci I cili nuk ka një markus. Mundësia e artë në këtë moment, e cila u shpërdorua. Mirë, nëse folëm për një zgjedhje që kishte bërë Partizani me Murate, dhe një do të shohim zgjedhjen taktike që kishte përgatitur Tirana me një pressing edhe Bardhë Blu të lartë për të mos I dhënë mundësinë gjithashtu dhe Partizani që të organizojë. Kalojmë tek rasti tjetër. Fakt, ja, ky është momenti. Fakt, zgjedhja e Tiranës ishte pak më ndryshe nga ajo e trajnerit Daja. Trajneri Shej nuk çonte presion lojtarët tek tre qendrat e Partizanit, e lejonte ata të çarkullonin topin dhe presionin e çonte në momentin për të mbuluar linjet e pasimeve dhe për të kapur lojtarët mes fushës. Ja këtu me që folim që parë dhe për Muratin. Këtu është një nga momentet ku ai gjendet I vetëm midis linjave të Tiranës. Musta nuk e shërben, por gjithsesi shikojmë që lojtarët e Tiranës të paktën në pjesën e treshës mbrojtjes nuk ushtrojnë pressing te Partizani, lejojnë të manovrojnë lirshëm. Në momentin kur topi del nga krahët, afrohen linjën e presionit. Shikojmë Murata në këtë moment është tërësisht I lirë. Nuk preferohet nga Musta, I cili tenton një top për Filipovic, I cili edhe me trup ishte I pozicionuar keq, I vendosur me fytyrë nga topi dhe e kishte shumë vështirë ta zotron të atë ndalur. Okej. Okay. Rasti tjetër, një aksion I një skuadrës Tiranës me Taulan Seferin, ka qenë ndërtarët më aktiv Seferin në sulmin e Bardhë Bluve. Shikojmë që edhe ky aksion nis me Muratin në presion tek portieri Bekaj, detyron për top gjatë. Ktu Seferi lufton për të fituar topin dhe shikoni sa mirë merr thellësim pas çka se shërbimi I Totrës në këtë rast është I pasaktë. Është aksion që realisht një shërbim më të mirë ndoshta mund dilte. Shikojmë edhe një herë një pozicion shumë si fillon, domethënë momenti fillestar I aksioneve të Tiranës përgjithsisht është me top gjatë, ardhur kjo nga zgjedhja e Muratit midis linjave, pastaj aftësia dhe zotësia e lojtarëve ofensiv të Tiranës krijojnë këto momente. Ndoshta edhe skuadra e Tiranës e kuptoi këtë dhe më the që dhe Bekajt gjithë topat e ka pasur topat gjatë. Po, deri në minutën e 60 Bekaj kishte topat si me dorë, ashtu edhe me këmbë ishin topa të gjatë, përgjithsisht në drejtim të ngos, për shtatërsinë dhe jepte mundësinë Tiranës të dilte dhe dilte përpara me një zgjedhje alternative. Gjithsesi, ndeshja vendos nga detajet e vogla dhe gjithsesi dhe Tirana I kishte marrë masat e veta për të arritur aty ku dëshironte. Rasti tjetër është një tjetër aksion, po I Tiranës me të njëjtin protagonist, Taulan Seferin. Edhe këtu kemi një dalje të mirë të Totrës, I cili dhe ai ka bërë ndeshje shumë të mirë. Më I miri ndeshje do I shohim dhe statistikat e tij në fundin e kësaj analize. Shikojmë këtu një vendosje jo të mirë të prapavijës Partizanit. Vjen nga një top I rikuperuar I Beiraçës, gjysmë fushën e Partizanit, vertikalizimi I mirë I Totrës, I cili vjen nga linja e dytë. Këtu edhe besoj që po të shikojmë janë tre lojtarë të Tiranës, dy janë kufit zonës plus Seferi I cili ka mundësi. Në zonë tek pjesa e vogël janë 3 kundër 4. Është e çuditshme pasi këtu Partizani kishte kohë të vendosej.
shikojmë që ka dalë se mbene në presion të mesfushori I Tiranës. Gjithsesi, lehtësia me cilin krosoi Toshevski dhe vendosja në qendrën e zonës, besoj do shikohet me kujdes nga stafi kuq, pasi për një skuadër e cila pozicionohet me tre qendra dhe të ketë këtë lloj situatash, 3 kundër 4, është pa tolerueshme. Është pa tolerueshme. Okej, okay, do të shohim tani aksionin që solli tek fitimi I 11 metrëshit për skuadrën e Tiranës, fikse një penallti që u gordua më pas nëpërmjet sistemit VAR, por shohim gjithçka se si erdhi. Këtu ka një dalje të ngosë në një rivonjë ansore, toli I cili përfiton nga hapësira që krijohet midis linjave të Partizanit, toli që nisi ndeshjen pak më mbrapa nga linja mes fushës, gjen këtë korridor. Këtu është me shpinë nga porta, një top I pavendosur, është një top I diskutueshëm midis dy lojtarëve. Nuk po komentojmë për më tepër, por gjithsesi marrja e zonës nga toli është shumë mirë. Pak të nga që ka perceptohet nga momenti parë është edhe dhe I diku një ndërryrën kovones e Belicës. Lojtar me shumë eksperiencë, lojtar I cili të paktën nga indikatorët. Dakord, eksperienca vlen, por ka edhe shumë ujtjerë që ndërmërët e shumë botë që pavarësisht eksperiencës I kanë, a I është fragment se fronti. Fragment seksioni, në thelbë është një top që nuk është jaskujt. Dhe të dy lojtarët, si Toli ashtu dhe Belica, tentojnë të vjenë në posedim. Pastaj moment është fraksion sekondi. Përmendimin tim është diku dhe meritet Tolit që arrin të më tepër e fiton Toli 11 metrëshin se sa e shkakton Belica. Është pozicionimi që ai bën, besoj që e favorizon apo jo. Po patjetër, Toli lvizja e parë e mirë që ka bërë është që hapësirën e krijuar nga ngoja, I cili utoroq për të marrë atë rivonjë ansore, e mbuloi ai. Domethënë kaloi në bipozicionim. Pastaj në momentin e dytë është shumë I zoti të vendosi këmbën në momentin e duhur dhe ajo lëvizje I dha 3 pikshin Tiranës. Mos e vërtet. E kemi të dy rastet e tjera, fillimisht do shikojmë një tjetër mundësi për skuadrën e Tiranës, një rekuperim I topit që ka ardhur pikërisht nga ana e Ardit Tolit. Ktu jemi me fillimin e pjesës dytë. Tirana kishte ndryshoi dhe vendosje, kaloi në një 4-1-4-1. Ktu Toli u spostua pak më lart dhe si gjithmonë treshe e Partizanit e mbrojtjes ishte shumë e qetë dhe e lirshme në manovrimin e topit. Ktu se mbene topi diskutueshëm dhe po të shikojmë go nuk beson te ky top, është në aerobi, nuk mund të themi që është I lodhur pasi ka vetëm 2 minuta që ka startuar pjesa e dytë. Ndoshta nuk beson që Toli do krosoj në atë moment. Gjithsesi presingu dhe ai top I dhën I diskutueshëm mund krijonte rrezikshmëri tjetër. Okej, kemi edhe rastin e fundit që është rast për skuadrën e Partizanit me Antedicar, një ndër rastet e vetme që kishte Partizani për të vërtetën në këtë ndeshje. Është një dalje mirë e Gligorovit, shikojmë sa mirë Cara vendoset midis Beiraçës edhe Oxhallarit. Këtu ndoshta saktësia, ndoshta arrim pak më shpejt se ç'duhet në këtë moment, pasi edhe topi nuk ishte I keq, top I dhan mirë. Cara ndoshta duhet ishte pak më I saktë në këtë moment. Ose ndoshta ndonjëherë në këtë tilla raste bëhet diferenca nga eksperjenca që ka sulmuesi. Patjetër, Cara. Ai sulmues më me eksperiencë, sulmues më dinak, ndoshta mund ta menaxhoj më mirë po themi atë lloj situate. Patjetër, Cara është lojtar I ri, normalisht nga çdo ndeshje që kalon për atë është dhe mësim në vetvete, jo më derbi I cili ka dhe ngarkesë tjetër dhe emocionale dhe ka ngarkesë tjetër psikologjike. Okej. Këto janë statistikat e derbit, Tirana-Partizani. Përse përket mbajtjes topit, 39% Tirana, 61% Partizani, dominimi Partizani në mbajtjen e topit, 17 minuta 39 sekonda Tirana, 28 minuta skuadra Partizanit, sigurisht një diferencë prej gati 11 minutash për mbajtjen e topit, por ajo që të bjen sy është për më tepër numri I topave të humbur. 245 topa të humbur nga të dyja skuadrën, 117 topa të humbur nga Tirana dhe 128 nga Partizani. Praktikisht një derbi që tregon që ndoshta e përfshirë nga tensioni. Patjetër, prandaj thashë që përgjithsisht derbi është I madh I topave të humbur. Ti 245 topa të humbur, më I larti besoj. Jo vetëm që është më I larti kësaj jave, por besoj I kampionatit deri tani. Po, është shifër jashtëzakonisht shumë I lartë, vjen nga turistnia që kanë të dyja skuadrat. Në derbi përgjithsisht është e vështirë të krijohet një lojë e bukur dhe predominojnë duelet,
predominojnë momentet ku janë topat e diskutueshëm dhe besoj e keni vënë re që edhe te pjesa dueleve janë të ndarë 50 me 50, në doni edhe një statistikë më të thelluar te pjesa e dueleve. Në momentet ku ka qenë topi diskutueshëm, kanë qenë 32 topat e diskutueshëm dhe kanë fituar nga 14 për çdo skuadër, 50 me 50. Kështu që askush nuk e ka tërhequr këmbën këtë derbi. Ajo që mbien sy, ndoshta për të kaluar edhe lojtarin më mirë ndeshjes është dhe numri I pozicioneve jashtë lojës Partizanit 0. Është një pse? Ndoshta nga fakti që nuk luajnë mes linjave, që nuk kërkojnë ka Partizanit aktualisht vuan për finalizimin, e kemi thënë dhe një javët e kaluara. Në këtë moment, dhe në qofë se shofim vendosën e Partizanit në dinamik, në pjesën e parë ishte Filipovic, I cili ishte pyke mirëfilë, dhe pas ti, në të majtë, spostoj Stenjo, dhe në djathë, afroj Muratej. Por gjithësi, ishte një loj e ndërtuar me topa në horizontal për kratë, dhe nuk ishte Partizani shumë, me shumë vështirësi ka topa në thellësi dhe kur nuk ka topa në thellësi është vështirë edhe të dalësh në pozicion jashtë lojës, nuk e kërkojnë topin në hapësirë. I vetmi që mundohet ta bëj këtë është Steno Junior kur spostohet në të majtë, por dhe ai e ka të vështirë pasi lojtari që në teori duhet të jetë lojtari më rrezikshëm dhe finalizuesi është ai I cili kthehet për të bërë lidhjen midis mes fushës dhe sulmit, nuk ngelet dikush tjetër që të finalizojë. Ndërkohë që edhe për ta përmendur, goditjet në total nga të dyja skuadrat janë 16, 9 nga Tirana dhe 7 nga Partizani. Goditja e Partizanit është një gjuajtje shumë e lehtë Damçevskit. Po, është. Por ndërkohë që Tiranës gaboi është penaltia Limaj. E kthyer në gol e Limaj dhe një gjuajtje e Seferit. Dy janë, është gjuajtja në kuadrat, është gjuajtja e Ismail Gecit. E goditja e penaltisë nga Limaj. Shumë pak për derbin që tregon që gjithsesi dhe trysnia dhe emocionet dhe ngarkesa nuk e kanë lënë të shprehen më të mirë në tyrën fushë. Mirë. Lojtari që spikati në këtë derbi, lojtari I fokus, ai që sigurisht kishte performancën më të mirë sipas statistikave, ishte Enur Totre, mesfushori I skuadrës së Tiranës, ndryshojmë dhe statistikat e tij, teksa ka fituar 22 duele nga 43, 51%, ka rikuperuar topa 12 nga cilët 7 në gjysmë fushën e kundërshtarit dhe driblimet 5 nga 7, 71%, pra vetëm 2 driblime nuk I kanë dalë Enur Totres. Po, performancë shumë e mirë e djaloshit. Realisht ishte lojtari I cili ishte shumë I qetë, duke si lojtari I rrahur me këtë lloj presioni. Fitoi shumë duele, pasi mesatare e dueleve në mesfush vërtitej tek 30 të duelet kryera, ndërsa ky ka dueluar plot 43 herë dhe ka fituar mbi 50% të këtyre. Topat e rikuperuar gjithashtu ishte një moment I dytë shumë interesant, pasi Totre ka rikuperuar 7 topa në gjysmën fushën e Partizanit. Numri I lartë ky. Te Partizani ishte Rapa I cili kishte pak a shumë të njëjtat performanca me Totre në topat e rikuperuar, por gjithsesi ajo që ndoshta bënte diferencën është sepse Totra nuk ishte vetëm lojtari I cili thyen të aksionet, por ishte shumë I aftë edhe në ndërtime. Për ndërtuar. Thyrë, kjo është ndoshta ajo që bën diferencën. Mirë, e lëm pas derbin, e arkivuar, shkojmë njëherë tek sfida mes Egnatias dhe Teutos, një sfidë që në fakt prodhoi pak, por u fitua nga skuadra e Teutos, vendosi penaltia e Kallakut. Shkojmë njëherë përpara rastin e parë në këtë ndeshje, është një rast I skuadrës së Teutos me sulmuesi Kumbemba, që ndoshta tu mund të ishte zhbllokuar shumë shpejt sfida, nëse Kumbemba do ishte pak më I qetë dhe më I vëmendshëm, pasi për ta çuar topin në qendër. Mjaftonte ta kthen topin në yret zonës, janë dy lojtarë të Teutos të lirë, është Ivanovic edhe Vila, një shërbim në atë moment do zhbllokoje takimin dhe ndoshta do shikonim një ndeshje tjetër. Ktu vendosja e mbrojtjes Egnatias pak problematike, pasi të gjithë lojtarët rendin në shtyllën e dytë aty ku gjendet Kumbemba dhe askush nuk kujdeset për qendrën, aty ku është pjesa më nevralgjike. Shikojnë janë dy lojtarë të cilët është në topin e qendrës dhe goli I sigurt. Okej, okay, kemi rastin e dytë është një aksion me anë të kundërsulmit për skuadrën e Teutos, një aksion që vjen nga një topi rikuperuar. Topi rikuperuar mes fush. Shikojmë Kallakun I cili vjen në zotrim topit, këtu me pak fat I del përsëri topi, shërben për Kumbembën dhe po të shikojmë nuk Kallaku arrin lodhur, nuk besojnë shokët e vetë skuadrës, një moment I mirë, është një 4 kundër 4.
Vila rini lodhur në aksion dhe nuk e ndjek më. Shërbimi kumbembës është pak I thellë. Ndoshta një zgjidhje tjetër, mund ta mbante pak topin dhe të shërbente në hyrje të zonës, aty ku ishte edhe Vila. Gjithsesi zgjidhja vet mendoj që qëndronte edhe kjo si zgjidhje nëse plaku do shërbonte shtyllën e parë. Ndoshta për ta lutur prapë me Kallakun. Kallaku dhe Vila janë në kufit zonës. Domethënë momentet kanë qenë, gjithsesi ishte ndeshje shumë e luftuar. Shumë e luftuar. Rasti I tretë. Kemi një tjetër aksion të skuadrës të UT-s me Sebino Plakun në një tjetër mundësi shënimi. Këtu është një moment shumë I mirë I lojtarit me eksperiencë. Shikojmë si Kumbemba del duke të rregjur mbrojtjen dhe I lë gjithë hapësirën Plakut, I cili në këtë rast as goditit as pason. Këto janë ato momentet ku ndërtohet mirë, pasi shikojmë si hapet zona nga Kumbemba. Ndiqet nga Krasniqi, Plaku përfiton nga hapësira e lënë. Një shërbim ose një goditje më e mirë do sillte patjetër një rrezikshmëri më të lartë. Mos e vërtet. Rasti 4 të kësaj ndeshje është një tjetër mundësi për skuadrën e Teutës, por që nuk shkon ashtu siç duhet sërish. Ndoshta këtu, ashtu siç thamë në rastet e tjera Fatjon, besoj duhet ishte bërë shumë më mirë. Ishte rasti me Jackson. Këtu është Po themi dhe ndërhyrje shumë e pujës. Gjithsesi, shikoni nga vjen Jackson, është një aksion shumë I mirë I Teutës. Jackson I cili njihet për aftësitë e veta në fazën sulmuese, pa çka është mbrojtës krau. Shikoni sa mirë vendoset, si sulmues. Tani, të thuash që mund të bënde më mirë, ai është mbrojtës me tipare ofensive të mira, por gjithsesi goditja ka qenë e mirë. Duhet t'i japim meritat të pujës. Është meritë për të puja. Këtu, ndoshta, mbrojtja e Ignatjes është spostuar... Lojtari tretë, që ndoshta mos gaboj është Krasniqi. Krasniqi, duhet ishte me mëndshëm në shtyllën e dytë. Për të ratë në shtyllën e dytë, sepse aty ishin në 2 kundër 2. Në këtë moment, pa tjetër, shikojmë si qarë apsire ka midis Krasniqi dhe Mera Lijet. Këtë moment, ku Bemba shumë I fort lojnë në ajer dhe të lejo është një lojtar, pa qka se mbrojtës në zonë e 5 metrëshit të vetëm, Naturisht që rrezikohet pësosh. Shumë rrezik. Dhe rasti fundit në këtë ndeshje është një asist I Kallakut për Sebino Plakun, që ishte një tjetër mundësi që mund të ishte shfrytzuar nga skuadra e Teutës, por sërish merita këtu besoj është e përfitimit puja. Del shumë shpejt. Shikojmë gjithsesi që në momentet kur Kallaku ka mundësi të veprojë midis linjave, është gjithmonë shumë I rrezikshëm. Lojtari I cili ka një vizion të jashtëzakonshëm për kampionatin tonë, shikon momentet të cilat të tjerët ndoshta mund ta zgjidhin me 2-3 takime. Shkoni sa mirë vepron Kallaku. E vendos një kundër një klasi, pa diskutim. Merite pujës që vazhdon të ta mbante në lojë ekipin e tij. Ka qenë dy ndërhyrje vendimtare, asgjë për të bërë ndoshta tek penalltia, sigurisht nuk kishte se çfarë bënte, por në ato dy ndërhyrje ka mbajtur ekipin në lojë deri në moment, patjetër. Statistikat e ndeshjes mes Ignatjas dhe Teutës thonë që përqindja mbajtjes topit 40% dhe Ignatja 17 minuta 12 sekonda për vendasin, ndërkohë që sigurisht ka mbajtur më gjatë Teuta 26 minuta 9 sekonda 60%. Por teksa shot tentativa drejt portës nga 10 që ka provuar Ignatja vetëm 1. Në 10% ka qenë në kuadrat. Sakt dhe besoj që ndoshta mungesa saktësisë ka bërë që lojtarët e Magani deri diku mos kishin të rrezikshëm ai sa duhet, edhe pse deri diku volum loje kanë kryer për të thënë vërtetë. Ndesha ishte goxha e luftuar, gjithsesi eksperienca e UT-s, ekipit kampion u dalluan në momente decisive dhe realisht statistikat thon për një avantazh të UT-s si në zotrim topi, ashtu edhe në qarkullim. Po të numër pasimeve dhe duele, domethënë ishte skuadër skuadër e vendosur mirë, skuadër e vendosur për të marrë 3 pikshin dhe doli me atë që kërkonte. Besoj që ndoshta në ndeshje të tilla diferencën e bën deri diku dhe eksperjenca. Patjetër. Okej, lojtari në fokus dhe më I miri në këtë ndeshje Filip Ivanović, qendrëmbrojtësi I skuadrës së Teutës, në një performancë vërtet shumë të mirë me duele nga 26-19 të fituara, 73% dhe 17 topa të rekuperuar, Fatjon. Pa tjetër është, trajneri Martini e ka qarë mungesën e vetë në momentin kur sakrifikon të Aleksin që ndër të mbrojtjes. Shlojtarë realisht me shumë eksperiencë, lojtarë që bën diferencën, dhe nëse përqindjet e UT-s në fitimin e dueleve ishte në masën 51%, shikojmë që Ivanović është 73%. Përveç kësaj dhe ka rekuperuar plot 17 topa,
duke llogaritur që ai ishin qendrëmbrojtës, është një numër i lartë patjetër. Okej. Që bën diferencën. Elëm pas dhe këtë ndeshje, tani do të fokusohemi tek sfida tjetër, ajo e luajtur në Korçë mes Skënderbeut dhe Dinamos, I ndeshje me shumë rivalitet, por që në fund diferenca u bën nga goli I Çinedut. Shkojmë një herë tek rasti I parë që skemë skuadrës së Skënderbeut, por që nuk shkon siç duhet. Shumë mirë ndërtimi, realisht. Finalizimi jo. Shikojmë këtu, ndoshta që në këtë moment Jean Victor, pa çka se topi shkon po atij. Por duhet shkonte që në momentin e parë, patjetër kishte momentin që në momentin e parë rrezikshmëria do të kishte qenë më lart. Por gjithsesi është ndërtuar shumë mirë skema nga trajneri Memelli. Shikojmë që krijohet një hapësirë përveç lojtarit I cili ka topin, krijohet një hapësirë e madhe edhe te pika penaltisë, pasi lojtarët e Dinamos rendin t'i afrojnë zonës. Dhe në momentin e dytë është po Bajramaj, I cili gjendet I vetëm në zemër të zonës. Ktu Dinamo shpëtoi. Nuk arriti dot, më tepër nuk u konkretizua siç duhej apo siç mund ta kenë provuar në stërvitje këtë skem. Tani gjithmonë trajneri ka dorë ta ndërtoj dhe në momentin kur skema shkon në finalizim, aty pastaj është në dorën e lojtarëve, pasi objektivi është që të krijohet mundësie. Zotësia e lojtarëve bën diferencë. Mos e vërtet. Okej, rasti I dytë është një dalje e skuadrës së Dinamos në krahun e djath me pas finalizimin e Çinendut me kokë. Dalje shumë e mirë. Kjo është dalje vërtet shumë e bukur. Shikojmë një lëvizje të bukur të Mianës, I cili bën sikur shkon në thellësi dhe rikthehet për të marrë një zhdyshin me Rimal Axhiu, I vendosur mbrojtësi djath në këtë takim dhe ka bërë një performancë shumë të mirë. Gjetje e trajnerit Shkëmbi. Shikojmë sa mirë vepron me trup Miana, I largohet markimit Bajramit dhe krijon këtë një zhdysh shumë të bukur në krahun e djath. Krijon këtë situatë shumë të mirë për Çinedun, cili nuk arrin të përfitoj. Okej, okay. Kemi dhe rastin e tretë, është një mundësi për skuadrën e Skënderbeut, pas një dalje jo të mirë të portierit Harizaj. Dhe këtu, ishte po ai që korrigjoi, po portieri Harizaj. Dhe... Mund të shohim dhe rastin e tretë. Po? Ishte top I gjatë, një klasik e skuadrave e Skënderbeut në sezon, një top mas shpine që kërkon Mensan. Shkojmë sa mirë I vendoset në mbrojtjes Dinamo Vite. Dalje e Arizajt kryon pak një situatë kaotike, po që fatmirësisht për atë është po aji që e korrigjon. Shikojmë ndërtimin, është një top mas shpine që preferon shumë Skënderbeu, pasi të dy sulmuesat I mban lartë. Ndoshta vetë. Dalje pak a shumë një ndoshta me të portierit Tafas dhe shojmë tek ndeshja me Skuqsin e Vllaznisë. Gjithsesi kjo është një variant cilin Skënderbeu e përdor shpesh, pasi të dy sulmuesët I mban shumë lart, edhe në raport me pjesën tjetër të skuadrës ata janë më të shkëputur, pasi janë lojtar të shpejtë. Edhe shumë të shpejtë. Po, e shfrytëzon shpejtësinë të dy. Në këtë rast ishte Bismarck edhe Mensa, përgjithsisht është Berisha me Mensa. Okej, kemi rastin tjetër për Dinamon me Skukën, me sulmuesin e kësaj skuadre. Shikojmë këtu një nga një rivënjë anësore për Skënderbeun, I harruar midis linjave Ibrahimi, lojtari më teknik dhe që më rrezikshëm. Nuk mundet të shkurt kaq hapësirë. Shërben mirë për Giuliano Skukën, I cili humbet kohën në momentin e parë dhe Ibrahimi ka një mundësi tjetër, por që këtë rast shpërdorohet. Shikojmë realisht është ndoshta Jean Victor I cili ka shtyrë më shumë se ç'duhet në këtë moment dhe detyrohet të rikuperoj, shikojmë I cili e ndjek Ibrahimin. Skuka këtu ka vepruar, ndoshta lëvizja është e bukur, por ndoshta mungon finalizimi. Lëvizja besoj do të shoqëroj me goditë shumë shpejt, pasi jep kokën ndoshta. Në momentin kur ti tenton zemrën e zonës dhe aty janë tre lojtarë, Skënderbeut është vështirë mbas të kaloj topi, pasi gjithë aty përqendrohen. Ktu është mundësia e dytë të topi kthyer I Ibrahimit. Kishte rrezën akoma më të pastër, por gjithsesi në këtë rast I vjen edhe I lodhur nga aksioni dhe gjithsesi ishin goditje nga zona, mund të ndodhi që dhe Ibrahimi ta godas jashtë, nuk është. Mos e vërtet. Shkojmë tek momenti I golit, momenti kur Ibrahim te goli që vendos si sfidë me anë të sulmuesit Çinedu, që është ndeshësi më I mirë I skuadrës së Dinamos. Shikojmë dalja po në krahun e djathtë. Një aksion shumë I bukur, ka dalë po Axhiu, ka bërë një ndeshje shumë të mirë. Shikojmë edhe pozicionimin shumë të mirë të Çinedut midis dy qendrëmbrojtësve. Goditja është më saktë se kaq nuk mund të bëj. Atë pozicion është më saktë e mundshme. Për të pozicionuar si portier.
portierit. Gjithsesi, po ta kemi vënë re edhe nga klipet, krau i djathtë I Dinamos ka qenë shumë aktiv. Ktu Çinedu ka përfituar nga dalja e shokut në fundore dhe I ka dhënë trepitur e mirë zgjedhja Rimala Xhiut në rolin e mbrojtës të krautit. Patjetër ka qenë lojtari pa lodhur, ka bërë fazat. Patjetër I ka bërë të dyja fazat shumë mirë. Normalisht është një lojtar me aftësi spikatore në pjesën ofensive dhe tregoi, ka krijuar rrezikshmëri për Dinamon. Aksionet më të rrezikshme janë ndërtuar nga ato të ndërtuara mirë kanë ardhur nga krau të djathtë dhe andaj erdhi edhe goli. Edhe rasti I fundit është një aksion shumë I mirë I Skënderbeut, por që nuk arrin dot të finalizohet siç duhet, por aksioni rrjedh shumë I bukur me pasime të sakta. Shikojmë kombinimin në hapësirat ngushta të lojtarëve korçar, dalin shumë mirë deri në fundore këtu, ndoshta morash, jo ndoshta, por mund kishte bërë më mirë pasi lojtarët korçar kanë mbuluar me pasime gati 75% të fushës. Dhe ndoshta një veprim tjetër I Morajshit, pasi shikojmë që ka lojtar të zbuluar dhe në kufi të zonës, ndoshta u nxitua pak, por një veprim tjetër ndoshta mund të sillte një rrezikshmëri tjetër. Shikojmë sa mirë kombinojnë, gjejnë mënyrën se si ndërtojnë këtë aksion. I gjejnë njëri tjetrin përmendsh, shikojmë sa mirë dalin, krijojnë në të gjithë pikat e pasimit kanë qenë lojtar të pambuluar. Në momentin e fundit, nëse Morajsh do vinte pak më I freskët, pa çka se u aktivizuan pjesën e dytë. Një zgjidhje më të mirë. Një zgjidhje më të mirë në kufin e zonës, ishin dy lojtar të Skënderbeut lirë dhe ndoshta do sillte një përshkallëzim tjetër situatë. Shikojmë. Ky ishte momenti I fundit për të kaluar tek statistikat e kësaj ndeshje me Skënderbeut dhe Dinamos. Një përse përket mbajtjes stopit 5 minuta më tepër Dinamo, ndërsa për kthyer përqindje 45-55, ndërkohë që ajo që bie në sy edhe një herë tjetër që është po themi ti parë dalues si çdo ndeshje kampionatit shqiptar që provohet shumë drejt portave, por ka shumë pak saktësi. 11 tentativa të Skënderbeut, vetëm një në port, 14 të Dinamos, vetëm 3 në kuadrat. Është plagë që e shohim në çdo takim, ende nuk po rregullojmë shënjestrën. Sepse dhe ka pas dhe momente ku goditit nuk kanë ardhur nga distancët larta, sepse mund të mendohet që janë jashtë kuadratit, sepse goditit nga shumë largë, ose sepse lojtarët mund t'jenë mbuluar, nuk është plotësisht e vërtet. Kam pasur momente shumë të mira dhe në afërsi të zonës. Por që godasin keq. Goditit keq. Dhe nëse realisht do rregullohej kjo emet, do flisnim për performanca totalisht tjera. Sepse realisht kampionati tonë për momentin finalizimi për mungon. Finalizimi që jam më rëndësishme dhe përsa e përket numërit të pasimeve, sigurisht kualitetet e Dinamos bëjnë diferencen. A tjetër. Numër më I lartë të pasimesh nga 438-374 të sakta. Ka qarkulluar shumë mirë topin Dinamo këtë takim, ka qenë shpërndar aksionet në të dyja krahët. Normalisht do ta shikojmë dhe më vonë Demiri ka bërë punë shumë të mirë si kontrollor I paramrojtjes, ka shpërndar topa shumë sakt dhe normalisht kualiteti I Dinamos në fund solli dhe 3 pikshin. Mos e vërtet, me që Fandioni e përmendi, Besir Demiri, lojtari më I mirë I ndeshjes me të dhënat më të larta nga gjithë lojtarët e tjerë, lojtari I skuadrës Dinamos me aksione nga 89, 69 janë të realizuara gati 78% me pasimet sakta 65 nga 73, 89% pasimet e sakta dhe pasimet vertikal 11 nga 12 që është besoj gati maksimumi 92%. Lojtari mund të kishte 12 nga 12 vertikal që do ishte perfekt, më mirë nuk mund të bëhej. Gjithsesi Demiri është realisht lojtar, ishte truri I Dinamos, pak nga ana statistikore. Dhe realisht ishte lojtari që bënte shpërndarjen më të mirë lojës, në pikat e pasimit I gjente gjithmonë të pastra, nuk rrezikonte me topa të diskutueshëm dhe po të shikojmë dhe performancën dhe përqindjen e pasimeve, është përqindje jashtëzakonisht shumë e lartë. Okej, mbyllim këtu dhe për ndeshjen mes Skënderbeut dhe Dinamos, do spostohemi tek një ndeshje që prodhoi pak, ajo mes Kastriotit dhe Laçi, fituar 0-1 nga skuadra e Laçit me golin e mentor Mazrekajt. Më njëherë ndeshja do të niste me një top të humbur të autorit golit që ishte pikërisht Mazrekaj dhe një mundësi për skuadrën e Kastriotit. Shikojmë Mazrekaj si gjithmonë I rrethuar nga një numër I lartë kundërshtarësh, ka bërë zgjedhjen e gabuar në këtë moment, një top horizontal, I ardhur
kufit e mezit fushës, gjithmonë janë topa shumë të rrezikshëm, pasi një maj këme aty mund të thyej aksionin dhe mund të bëhet realistisht ndodhi aksion shumë rrezikshëm. Shikojmë sa shpejt u pozicionuan dhe lojtarët e Kastriotit me fytyrë nga porta, edhe shërbimi ishte i mirë këtu, t'i japi meritat dhe Injatovic, i cili ka bërë një ndryrje shumë shpëtimtare. Okej, rasti i dytë është një mundësi për Grecën, por që vjen ndryrja më njëshme e Zikos këtu, për ta ndalur. Ziko këtu ka bërë mirë momentin e fundit, por keq në pozicionim, sepse po ta shikojmë, ka humbur një kohë, këtu duhet jetë ai që duhet të udhëheqë linjën. Ka arritur një kohë me vonesë, por fatmirësisht arriti në kohë ta rikuperoj, pasi përtej atij është vetëm Greca dhe topi ishte i arkuar shumë mirë nga lojtari i Kastriotit. Fatmirësisht për atë rikuperoi këtë moment edhe shkoi mirë. Shkoi mirë sepse besoj që Greca ndoshta mund ta kishte ndëshkuar. Një nga lojtarët më aktiv të Kastriotit është edhe Spartak Ajazi, do të shohim një mundësi që ai ka pasur. Lojtari që ndoshta me largimin e brazilianit Da Silva që ishte besoj mbetet lojtari kryesor në sulm. Lojtari i cili po bën mirë, po krijon mundësi, po bën repart gati i vetëm. Po performon të pak nga ana e dueleve, nga ana e fizikitetit, i ka dhën peshë sulmit të ekipit Kastriot. Tu mos gaboj se tjetër top i humbur nga Mazrekaj. Patjetër, aty është në një zonë në kufit zonës, kështu që mund të kuptojmë që dhe prezenca e lojtarëve të Kastriotit është e shtuar, edhe mund të tolerohet pasi nga Mazrekaj pritet gjithmonë diçka ndryshe nga lojtarët e tjerë. Në një zonë ku tolerohet, po themi humbja tonë. Aty duhet krijosh diçka dhe Mazrekaj e ka mundësinë. Gjithsesi këtu mes dy qendrëmbrojtësve ka ardhur Malota, i cili ka bërë një ndryshim shumë të mirë, sa mirë pozicionohet e tij. Pozicionohet shumë mirë Ajazi këtu midis të dy qendrëmbrojtësve. Eksperienca Malotës i hoqi mundësinë Ajazit për të konkluduar. Okej, dhe rasti tjetër është po me protagonist Spartak Ajazin. Ky është rasti më pas në Kastriotit. Një takim. Është në pjesën e dytë, mundësia më e mirë që kishte. Ktu duhet kishte bërë më mirë, pasi porta është e boshatisur, është vetëm një lojtar i Laçit i cili emulon. Shko sa mirë shërbehet Basha. Vendoset i vetëm brenda portierit laçian. Ktu Ajazi shpërdoroi mundësinë e ndeshjes për Kastriotin. Mundësia më e artë. U vendosë shumë mirë, nuk ndoj që mbrojtësat e Laçit, cilët shkuan thellë, pasi Basha ishte rrezikum i madh në atë moment, u pozicionua shumë mirë, i vetëm, duhet kishte bërë më mirë, se pastaj dalin ato statistikat e gjuajtjeve në kuadrat, po të shikojmë këtë rast, këtu s'kas për tjerë. Ti e vetë mundësia dhe gjesh portë këtu, vim tek mungesa saktësisë që kam, pra tentativat shumëta, por që nuk janë, po themi, rezultative. Mendoj që Ajazi realisht, ne kemi komentuar dhe në javët e shkuara, është lojtari cili po i ndryshon pak fytyrën pjesës ofensive të Kastriotit, pasi po shfrytëzohet dhe fiziciteti, forcave të fizike, po del mirë, kërkon thellësin, po janë këto momentet e vogla që një zgjidhje, një goditje më sakt, jepte një avantaj tjetër Kastriotit për minutat e mbetura. Më së vërtet, do të kalim dhe tek momenti fundit që është goli i shënuar nga mentor Mazrekaj, goli që vendosi pikërisht këtë ndeshje. Një ndërtim i Laçit në krahun e djathtë me Roganovic. Topi arkuar, shikojmë që Mazrekaj vjen nga mbas shpine. I harruar totalisht. Mbrojtja e Kastriotit është ngjeshur në zonë e vetë. Shikojmë që të tre qendrët janë linjë, dhe pas shpine askush nuk kujdeset për Mazrekaj, një markim preventiv, pas i ato topa. Lojtari në pas dhe goditje ka karakteristike. Staj aty... Në vështirë që mund nga boj në atë distancë. 6 metra nga porta, paçka se pozicionimi është diagonal, aftësit e Mazrekajt në atë moment. Ka fjallin që është lojtar klasin, nuk përfshijet për goditur, po themi fort, apo për të kërkuar, kërkon saktësin më tepër se potencën. Tani, dijen cilësit e Mazrekajt dhe normalisht këtë moment kështë vështirë të falte. Oke, për të parë statistikat e kësaj ndeshje, ka qenë deri diku të barabarta, edhe përse përket mbajtje stopit, ka qenë një ndeshje ku vetëm 16 sekonda ka mbajtur topi më tepër skuadra Kastriotit, ka qenë e barabartë. Nga 7 goditje në port, Kastriotit, nga 7 tentativa 3 kanë shkuar në port, nga 5, 2 të Laçi kanë shkuar në port, ndërkoj që
siç deri diku mund të pritej kjo ndeshje, Fatjon është numri faulleve 44 faule dhe të ndara 50 me 50. 22 faule Kastrioti, 22 Laçi. Skuadra agresive, skuadra të cilat e mbipopullojnë mes fushën. Këto janë edhe pritej në këtë takim numri lart i ndërprerjeve të lojës, pasi janë skuadra që te pjesa agonizmit ndërtojnë sezonin, pa çka se cilësitë e Laçit i ofrojnë dhe mundësi tjera, por që gjithmonë karakteristike Laçit veç cilësisë që ka aktualisht, ka qenë dhe pjesa e agresivitetit, skuadra që sjellin pressing, gjithashtu dhe Kastrioti. Dhe normalisht nga duelet që krijohen gjatë gjithë takimit, mund të sjellin dhe numrin e lartë faulleve. Okej, okay, lojtar që spikate nuk kishte në këtë ndeshje për të vërtetën, nuk arriti asnjëri që të ngrihej ndoshta në nivelin që pritej, ndoshta për ta veçuar nga tjerë, kështu që ne tani do të spostohemi tek ndeshja e fundit, por është ndeshja që të paktën për Fatjonin që folën para emisionit, por edhe për mua është ndeshja që prodhoi më tepër apo ndeshja marktuese, nuk e di çfarë emër mund të bëjmë. Ajo mes Kuksit dhe Vllaznis, një 2-0 për skuadrën e Diego Longos, si vazhdon. Të prodhoi futboll të bukur. Dhe ka mundur një Vllazni që në këtë ndeshje ishte super sulmuese. Kuksi vazhdon të ketë të ruajti parin e vet karakteristik, skuadër vertikalizuese, skuadër e cila i pëlqen të luajë me topin, ekip që nuk lë pika referimi dhe siç thënë ti Sokol, është një nga skuadrat e cila targeton më tepër kur e shikon. Është mos e vërtetë. Shkojmë një herë tek rasti i parë kësaj ndeshje me Kroatin Ante Aralica. Është pikërisht ky momenti më i parë i rrezikshëm për të vërtetën. Shikojmë si Aralica vendoset midis dy qendrorëve të Kuksit, vonon shumë në këtë moment. Kemi edhe nga i pami tjetër, vonon jashtëzakonisht shumë. Gjithmonë mbrojtja e Kuksit do ta vëmë re edhe në situata të tjera, ka tendencën për të ngjitur shpejt lart. Dhe lojtarët e Vllaznis, lojtarë të shpejt, lojtarë. Ah, se ky tani kujton, ky është edhe rasti kur gjyqtari ja ansor. Ngriti me njërë flamur i lartë, nuk e di pse. Për thëmë vërtetën, kishin nga do pozicionet që është 2 metra brënda. Dhe Aralica përgjithsisht ka treguar që është lojtar i saktë për ballë portierit. Këtu ka vonuar shumë. Shikojmë këto topat vertikal që vinë nga mbrojtja. Janë një... Në këtë takim, do t'i shikojmë klip pas klipi, ka qenë një nga armët që ka përdorë Vllaznia për të sulmuar Kuksin. Okej, okay, do të kalim të rasti i dytë. Është një rast i skuadrës së Kuksit me Milunovic. Këtu është një përplasje e Gurishtës me Ndrecën, mos gaboj, dhe i krijohet hapësira Milunovic, cili provon kuadratin dhe shpërdoron. Këtu ndoshta nga kjo përplasje krijohet ai korridor i lirë për lojtarin e Kuksit, cili vazhdon lojën dhe ndoshta një saktësia që ne kërkojmë në përtakime mungoi Milunovic. Mungon Milunovic, lojtari që për të vërtetë deri në këtë fazë sezon në këtë pjesë ka qenë rrezikshëm, ka bërë mirë. Patjetër, është lojtari i cili nuk e kanë vështirë të marrin masat pasi është shumë i lëvizshëm, nuk të lë pika referimi, spostohet sa në djath, sa në të majt, të rriqet. Thon mbrojtët kundërshtarë kanë vështirë ta neutralizojnë pasi nuk të lë pika referimi. Karakteristike okay. Dhe lojtarëve të tjerë të Kuksit për tepër. Do të kalojmë tek rasti tjetër, një rast me Da Silva-n, pas atij të Aralicës që ishte mundësi shumë e mirë shënimi, do të thonë gjyqtari vërtet e ngriti lart flamurin për reaksionin që mbaronte, nëse Vllaznia do shënonte do të ishte gol i rregullt. Ky është rasti ku Vllaznia mund të jepte një kol, po mund të jepte një goditje Kuksit. Po të shikojmë. Prandaj dhe e theksova më parë, janë këto topat e gjatë nga mbrojtja. Dhe ajo që spikatë është që mbrojtja Kuksit në këtë ndeshje ka qenë jashtëzakonisht shumë lart. Është zgjedhje e trajnerit Longo, ka pranuar dhe një kundër një me lojtarët me sulmuesët e Vllaznit, cilët janë të shpejt teknik. E ka marrë përcipër për këtë risk, sepse shikojmë që jo vetëm kur ndeshja është në barazim dhe ku mendohet që Kuksi është në kërkim golit, por edhe kur ka qenë avantazh, mbrojtja Kuksit ka qenë gjithmonë shumë lart. Dhe normalisht ka rrisjet e veta, sepse edhe trajneri Bërdarit që kishte përgatitur shumë mirë me këto depërtime të lojtarëve, por që mungoi saktësia. Është minuta 25 dhe i kanë qenë dy raste të pastra për Vllaznin. Për Vllaznin, Aralica dhe Da Silva. Dhe Da Silva. Kështu që ndonjëherë është fati, ndonjëherë saktësia, ndonjëherë gjakftotësia, por që gjithsesi, sepse nëse këto dy raste shfrytëzoheshin, tani do flisim për ndeshje tjetër. Patjetër. Mos e vërtetë. Mirë, nëse Da Silva dhe Aralica nuk e bën diçka të tillë, e bën në mënyrë të mrekullueshme Shqiprim Taipi me një goditje nga jashtëzone, ishte një moment që nëse kishte shumë pak për të bërë edhe për portierin Zogovic, por këtu ishte pak momenti se si lihet hapësira Taipit. Këtu
më shumë se si lihet hapësira e IP-it, është një karakteristikë e kuksit, cila në momentin që është zhutrim topit, çon shumë lojtar. Nuk rezervohen. Këtu Djanje nuk preferoi topin vertikal, cilin po e praktikonin, por tentoi një top horizontal. Rezultoi topi vështirë, pasi në atë moment Gurishta dha një top diskutueshëm, përtej bukurisë golit që pa diskutim është goli i javës. Po të shikojmë dhe mënyrën, në momentin kur Taipi vendoset zotrim topit, janë të paktën tre lojtarë të Kuksit që tentojnë me i erë thellësinë. Është karakteristikë ekipit Longos, shikojmë, vjen Poshi, është Taipi. Dy në qendër dhe dy nga krahët. Pikat e pasimit nuk mungojnë asnjëherë te kjo skuadër, pas paçka se Taipin pas bëri zgjedhjen këtë rast zgjedhën ka të shkojë gjoli. Nisi që tron shumë distancë, është më të shafruar pak për të provuar për të mbyllur rrezën. Tani po flasim për një Eurogol, lojtari i Vllaznis mund, duke parë që u shënua, ndoshta mund të bënte më mirë, por në momentin kur kalem më tepër tek merita Shqipërim Taipit. Okej. Rasti tjetër është një mundësi për Vllaznin me Liridon Latifin, lojtari që ka qenë shumë aktiv deri në këtë javë të gjashtë të kampionatit. Shikojmë përsëri ku është mbrojtja e Kuksit. Po përsëri janë një kundër një lojtarët e Vllaznis, këtu një marrje e gabuar se u shty topi pak më shumë se ç'duhet në Latifi, i la mundësi mbrojtësit të ndryrin kohë. Shikojmë që Kuksi vazhdon me linjën e vet defensive shumë lart dhe po flasim që përballë ka lojtar me aftësi spikator ofensive, Latifi, Aralica, më parë ishte Silva, lojtar të cilët janë shpejt, teknik dhe realisht gati të bëjnë diferencën në çdo moment. Po të shikojmë, është klipi 3 ose i 4 i seleksionuar dhe është po një di variant. Një top që vjen nga mbrojtja e Vllaznis, që kërkon gjithmonë një nga lojtarët sulmues që kërkon thellësin. Dhe e provuan shpesh edhe Djanje edhe Adili. Po, topin e gjatë. Sepse kishin kohë të mendonin, nëse duam ta shikojmë me syrin e një sporti tjetër, janë si ata quarterbackët në futbollin amerikan që kanë kohë të mendojnë. Dhe gjithë lojtarët e Vllaznis vendoseshin në një linjë, në linjën e parë të sulmit dhe sulmonin thellësinë. Po në çdo aksion të rrezikshëm që krijonte Vllaznia ishte po një tjetër refren. Do e shikojmë në dy herë tjera. Po, kemi një tjetër rast, është zbritje sërish e Vllaznis po me Liridon Latifin, që është ndoshta rast deri ku i ngjashëm. Ktu Latifi spostohet në krah, shikojmë tani në kufi të zonës, lojtar i Vllaznis vetëm, ktu Latifi zgjedh. Aty është situata është 3 kundër 2. Shikojmë në zonë. 3 lojtarë Vllaznis me 2 të Kuksit. Në momentin e parë kur Latifi vjen zotrim topit janë 4 kundër 4. Në zonë janë 3 kundër 2. Kështu që Latifi në këtë moment ndoshta duhet kishte zgjedhur një pasim në hyrje të zonës. Shikojmë sa kollaj del Vllaznia me këto topa. Këtë rast nuk kishte top në qendër, por në anësore. Shikojmë si mbetet i vetëm kufit zonës lojtari Shkodran. Ktu preferua krosimi dhe ja bëri të lehtë punën tafasit. Portieri Tafa. Okej. Me që jemi tek portieri Tafa, kemi në rastin tjetër një dalje jo të mirë që ishte ngjashme me atë të Arizait në Skënderbeu Dinamo. Edhe këtu te portieri të skuadrës Kuksit, një dalje që është mund të krijonte probleme Kuksit sepse rezultati ishte 1-0. Shikojmë, është po e njëjti variant dhe shikojmë sa kohë i len Djanjes dhe shikojmë tre lojtarë të Vllaznis të vendosur një kundër një me mbrojtësat e Kuksit dhe tentojnë thellësinë. Shikoj sa shpejt. Këtë rast dalja aventuroze e Tafasit mund komplikonte gjithçka, por gjithsesi fatmirësisht për të nuk solli pasoja. Shikojmë, gjithsesi Tafa ka një rendiment shumë të mirë pak në këto 6 javë ka justifikuar vetëm për te asaj dalje. Dhe mundësia fundit a e kësaj ndeshje është një rast për Vllaznin i pashfrytzuar, një mundësi që ndoshta mund këtu të kthente realisht lojë ndeshjen, mund ta barazonte. Shikojmë sa ngrihet mbrojtja e Kuksit dhe po të shikoni në momentin e sinjalimit në figurë janë tre kopje lojtarësh, tre lojtarë të Kuksit që janë një për një me tre lojtarë të Vllaznis. Është minuta 78. Kjo është një risk i madh për të vërtetën. Mbrojtja e lartë dhe shkosh në lojë një për një. Është realisht prandaj themi që Kuksi është argëtues, sepse nuk heq dorë nga mënyra e vetë lojës, skuadër propozitive, skuadër që preferon të luajë me topin, skuadër e cila kërkon vertikalizimet dhe merr përsipër dhe riskun e këtyre situatave, që fatmirësisht për të dhe në këtë rast
rezultoi pozitive pasi I dha 3 pikë në radhë. Më së vërtet, për të parë statistikat e kësaj ndeshje, sigurisht skuadra Kuksit falë dhe elementëve të mirë që ka, po siç e tha edhe Fatjoni për mënyrën se si luan, kishte përqindje më të madhe të mbajtjes topit, 5 minuta më tepër se Vllaznia e ka mbajtur topin, 56-44, nga 7 tentativa 3 në port Kuksit, nga 12 vetëm 2 në port të skuadrës së Vllaznisë, ndërkohë që ajo që mbije në sy Fatjoni është numri I pakët I topave të humbur për më tepër nga Kuksi, vetëm 85 topa të humbur. Kuksi, skuadër që me cilësitë e veta në mesfush, është skuadër e cila e qarkullon shumë mirë, humbet shumë pak topa. Ka skuadër e cila arrin në konkludim, arrin në finalizim. Dhe realisht është skuadër e cila të paktën nga mënyra e ndërtimit të lojës është shumë e vështirë të deshifrohet, të paktën në pjesën ofensive. Dhe lejon, siç e kemi parë dhe e pam dhe në këtë takim me Vllaznin, lejon dhe kundështarit të krijojnë mundësitë e tyre, por realisht janë ekip cilët është një ekip I cili realisht është shumë I këndshëm për të parë dhe një skuadër e cila është ndërtuar shumë mirë për atë që po bën aktualisht. Nuk je pika referimi, skuadër shumë dinamike, lojtarë të cilët ndrojnë pozicionet, lojtarë të cilët e njohin lojën e njëri tjetrit shumë mirë dhe me merit dhe në këtë takim duhet të theksuar që edhe numrat e vërtetojnë që Kuksi ka bërë performancë shumë të mirë. Sigurisht Kuksi po, por gjithashtu performancë mirë këtë ndeshje kishte edhe Shqiprim Taipi, lojtari I ndeshjes. Ndoshta gol I javës. Asist, arriti shënon për të vërtetë golin, vërtet shumë bukur, por edhe numri pasimeve nga 46, 42 sakta, vetëm 4 pasime ka gabuar në këndeshje Shqiprim Taipi, nërsa për serve këtë aksioneve të realizuara 56 nga 77, 73%. Një karakteristik që ka skuadra Kuksit, që shpërndan shumë lojnë në lojtarët e mesfushës, dhe po të shikojmë Hilën, Taipin, Shqiprimin dhe Gjelbrimin, Pablo de Lukasin, dhe aksionet e ndërtuar janë të shpërndarë gati në njërë të barabartë. Dhe saktësia e pasimeve, nga ndeshje, ndryshon për lojtarët saktuar, po që saktësia është gjithmonë gati mbi 75%. Dhe është e vështirë të ta deshifrosh, pasi të gjithë lojtarët marrin pjesë gati në njërë të barabartë në aksionet e ndërtuar. Dhe të dy krahat, dhe të mbrojtjes, marrin pjesë gati 50% janë aktiv. Është shumë e vështirë, është nuk I gjen dot një pik ku të përqendrohesh dhe thuash okay, po I neutralizojmë De Lukasin këtë takim, po I bëjmë pressing. Okay, De Lukasi është në vështirësi, është Taipi, qarkullon topin, rezulton me 91% saktësi. Vjet në vështirësi Taipi është Hila, nuk është Hila, është Taipi tjetër. Dhe gjithsesi skuadra funksionon po një lloj. Dhe realisht ne kemi parë në gjitha këto javë që Kuksit të paktën nga zotërimi topit, nga numri pasimeve, nga saktësia e pasimeve, është gjithmonë një nga skuadrat më performante. Okej, e mbyllim këtu me 5 ndeshjet e zhvilluara javën e 6 Abissnet Superiores, dhe siç u tham në fillimin e emisionit, do kemi formacionin më të mirë, por formacion që theksohet një tjetër nuk është sipas mendimeve tona, por sipas të dhënave të lojtarëve. Ky është formacioni I përzgjedhur. Në portë është portieri I Teutës Pano Qirko, mbrojtja Musta e Partizanit, Oxhallari I Tiranës, Belica e Partizanit, Roganovic I Laçit. Mesfush Latifi I Vllaznisë, Lima I Tiranës, Lushka I Laçit dhe Basha I Kuksit dhe Sulmi Seferi I Tiranës dhe Aralica I Vllaznisë. 4-4-2, por që është ultra ofensiv me 4-2-4, dy ansorët Basha dhe Latifi që janë më tepër sulmues. Këtu flasim për sparje theksove dhe Sokol, nuk është një formacion I ndërtuar mbi bazë subjektive ose pëlqimet individual, janë numra cilët kanë ndërtuar këtë 11-çe. Gjithse cili nga lojtarët ka një të dhënë, cilët po I konkretizoj me mbrojtësat e qendrës, që të jesh në atë formacion, ke duelet e fituar, duelet në lojën ajër, tekëllat, ke ndërtimin e lojës nga pas, dhe krijohet një indeks për çdo futbollist. Ata që kanë indeksin më të lartë nga dy qendrëmbrojtësat, në këtë rast është Oxhallari dhe Belica. Për lojtarët mesfushor ka karakteristika tjera, saktësia e pasimit, saktësia e ndërhyrjeve, topat në vertikal, numri dueleve të fituar. Për momentin,
janë lushkja me Limajn, por që gjithsesi janë të dhëna që shkojnë në dinamikë dhe ja pasave. Që do ndryshojnë dhe duhet ta theksojmë që formacioni do tjetë, do të updatohet, pra do të ndryshohet, nëse do të ketë gjithmonë ndryshime nga java në javë. Pra ky është formacioni që ne kemi bërë pra sipas indeksit të dhënave lojtarëve në këto 6 javë. Në momentin që jam në ardhshme, do të kemi emisionin e radhës, sigurisht nëse do të ketë ndryshime ne do ta ndryshojmë formacionin, por të paktën në këto 6 javë jam këta lojtarët më të mirë të përzgjedhur sipas të dhënave. Deri çka kemi javën e fundit do të kemi më pas formacionin e gjithë vitit kampionatit, që ndoshta mos të kryejnë njerëzit perceptime ndryshme që është formacion sipas opinioneve të mia, të tuat apo të tjerëve, por është gjithmonë sipas të dhënave që kanë lojtarët mbi bazë të kriterieve të caktuara për çdo rol. Për çdo rol. Pra, mbrojtësit i e them me numrin e pasimeve ndërhyrje, mesfushori gjithashtu, vertikalizimi dhe sulmuesit që gola, asist, pjesëmarrje në aksion, duelet fituar dhe për sulmuesit me janë të gjitha statistikat cilat krijojnë këtë indeksin për çdo rol dhe ai indeksi përcakton pastaj edhe 11-ën. Janë të gjitha numra, nuk ka subjektivitet në gjykimin e numrave. Po se vërtet. Mirë, vim në fund për të parë pak edhe javën e ardhshme, e cila do të nisë mes Dinamos dhe Kuksit pikërisht ditën e premte në orën 19:45, të shtunën Laçi Skënderbeu dhe Vllaznia Tirana, klasike e futbollit shqiptar për të mos u humbur, ndërsa ditën e diel Teuta Kastrioti dhe Partizani Eknata që mbyll pikërisht javën e 7 të Abissnet Superiore. Fatjon, falenderoj për gjithçka, si gjithmonë shumë i saktë, ndërkohë që bash miq të SuperSport, por dhe ju miq të Facebookut të faqes SuperSport Albania do shihemi javën e ardhshme për të bërë analizën e javës së 7. Deri atëherë bash për të takofshim.